Se i keni përfundu muhabetet e s'keni diçka tjetër isha qone se këm sem. Fal, Lule, a foli dikosh? Une nuk niva kur gjo gjyll. Asëne nuk niva, se la tëla foli dikosh? Oj gjyll, kja i garë përbën me mua? Gjus. Se la ten, kur të fol dikosh me mu për pas lullës edhe teje, do të m'ingri dy gishta. Kjo seriosisht, është e paska. Gjus. Me leje, zonja Gjyll? Shprehu.